Emisioni Shëndeti dhe Shëndetësia KTTN ju kushtua tetorit roz dhe kancerit të gjirit. Ky muaj shërben për ndërgjegjësimin e grave dhe vajzave, që të bëjnë kontrole të hershme për të kuptuar në kohë kancerin e gjirit. Në studion e televizionit 6+1 Vlora, përballë autores dhe moderatores e emisionit Alida Lalaj, ishte ftuar mjekja onkologe Ausilia Hoxha. Ajo ka folur për sfidat që kanë gratë e prekura nga kjo diagnozë dhe ka dhënë mesazhe shprese, pasi kjo sëmundje tashmë trajtohet në mënyrën më të mirë të mundshme nëse kapet në stadiet e para. Hoxha ka thënë se gratë duhet të kenë në vëmendje shëndetin e tyre gjatë gjithë vitit dhe të mos neglizhojnë për të bërë vizita rutinë. Kanceri i gjirit çdo vit po rrit shifrat dhe po ul moshën e grave që prek. Në Vlorë gjatë këtij viti mosha më e vogël është regjistruar 28 vjeç. Në vizitat e mjeku senolog ose onkolog janë të detyrueshme çdo 6 muaj, kombinuar kjo me ekzaminimin e ekografisë, pasi në momentin që mjeku imazhërist ose mjeku senolog vëre një masë të palpueshme tek gjiri, e cila është e padhimshme, e fortë, e fiksuar në paretin torakal, atëherë pastaj pasi bën dhe ekzaminimin ekografik, rekomandohet dhe mamografia, e cila nuk bëhet nga pacientët sipas dëshirës së tyre, por duhet rekomanduar vetëm nga mjeku senolog ose onkolog, pasi ka rreze X dhe rrezet X janë një nga shkaktarët kryesorë të kancerit të gjirit. Kanceri i gjirit përbën afërsisht 11% të të gjitha diagnozave të reja me kancer çdo vit në vendin ton, duke u renditur si forma më e shpeshtë e sëmundjes së grave shqiptare. Sipas të dhënave të publikuara nga Instituti i Shëndetit Publik, aktualisht në vendin ton jetojnë rreth 5.000 gratë të diagnostikuara me kancer gjiri. Vetëm gjatë vitit 2024 janë regjistruar 805 raste të reja të gratë dhe 14 raste të meshkujt. Gjatë tetorit bëhen me 10 aktivitete sensibilizuese për gratë dhe vajzat, por nuk duhet të mbetemi vetëm këtu. Mesazhi është i qartë për çdo grua: vetë kontrollohuni, drejtohuni tek institucionet shëndetësore, mos neglizhoni. Mesazhet që përcillen në këtë muaj mbeten gjatë në kujtesën e një gruaje dhe shërbejnë që ato të bëjnë kontrole të herpashershme gjatë gjithë vitit për të patur mundësi diagnostifikimi në kohë të hershme. Stafi i Qendrës Shëndetësore nr. 4 në Vlorë ka dhënë mesazhe të drejtë për drejta dhe trëndafila. Jemi në muajin tetor i roz. Qendra Shëndetësore nr. 4 përcolli mesazhe të forta kundër kancerit të gjirit. Parandalimi është shumë i rëndësishëm. Kujdesi ndaj vetes dhe dashuria ndaj jetës janë shumë të rëndësishme. Prandaj u bëj thirrje të gjithëve për të kryer ekzaminimet për gjirin, jo vetëm në muajin tetor, por gjatë gjithë vitit. Tetori është muaji i ndërgjegjësimit kundër kancerit të gjirit dhe ky muaj na kujton se jeta është e shtrenjtë dhe për të duhet të kujdesemi. Emisioni Shëndeti dhe Shëndetësia në drejtimin e Alida Lalajt do të vijojë çdo javë në dritarin e hapur për shëndetësinë. Emisionet e plota ju i ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, si dhe në adresën e YouTube-it.